Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kuron zemrën, diabetin dhe forcon flokët. Pak e din se kjo është bima me shëndechme në botë, ja përdorimi i saj. Kjo bimë përmban shumë ekur, më shumë se spinaqi dhe më shumë vitaminët së se disa agrume. Dalon dhe redukton stresin oksidativ, pastron gjakun, stimulon oreksin, pastron trupin nga toksinat, këtu janë vetëm disa nga përfitimet e kësaj bime të fuqishme. Lakërishtja është një bime e harruesh shpesh, për të cilat ekspertët besojnë se është shumë e mirë për shëndetin tuaj. Kjo është një perime që përmban vitamina dhe minerale esenciale si që janë hekuri. Si pas ullëntimeve, kjo bime përmban më shumë hekur se spinaqi dhe më shumë vitaminët se disa agrume. Përveç këtyre lëndëve ushqyese, shiri i tij ka përfitime të shumta shëndetësore. Gjërësirë sipas ullëntimeve të fundit, shtremeri trenkon se ndalon redukton stresin oksidativ, si dhe pastron gjakun, stimulon oreksin dhe pastron trupin nga toksinat. Shumë njerëz pinë lëng lakërishte shumë shpesh dhe reduktojnë edhe problemet me trupin e tyre. Doza e rekomanduar është një gotë çdo ditë, jo më shumë se kaq, pasi mund të shfaq efekte anësore. Lëngu i lakrishtës mund të aplikohet lokalisht nga jashtë me trajtime të gjitha llojeve të lëkurës, madje edhe ato të flokut tuaj. Ky lëng është shumë efektiv edhe në trajtime të ndryshme dhe në mbrojtje të imunitetit. Më pas e kulloni gjithë masën dhe do të rezultojë një përbërje efektive. Kështu përfitohet lëngu i kësaj bime. Mjafton ta fërkoni lëngun në zonën e prekur ose ta përdorni si kompresa edhe në fund të zgjidhni problemin në rënjes së flokut dhe shumë probleme të tjera që do të shfaqen vazhdimisht edhe në lëkurën tuaj. Mund ta përdorni edhe gjithë të thyerat të kësaj bime me disa pika alkool mjekësor edhe në pastrimin e aplikimit në zonat e prekura me probleme të ndryshme inflamatore. E lini shtresën për disa orë, më pas e hiqni dhe shpëlani zonën me ujë të bollshëm dhe të ftohtë. Lëngu i lakrishtës mund të ndalojë gjithashtu rritjen e tumoreve dhe metastazave në organizmin tuaj. Dhe sipas disa ekspertëve që pohojnë se ai ka fuqi të parandalojë një sër problemesh kardiovaskulare dhe të ndalojë gjithashtu edhe prapjen e tumoreve, kryesisht ato të gjirit. Është e rëndësishme që ju gjithashtu mund të përdorni edhe shumë bime të tjera si që janë radhiqet për trajtimin e problemit tuaj. Barishtet e egra përmbajnë fibër që ndihmojnë në uljen e nivelit të kolesterolit në gjak. Radhiqet stabilizojnë nivelin e sheqerit në gjak. Ushqimet e pasur me vitaminën K si që janë edhe radhiqet janë të rekomanduara për ruajtjen e shëndetit kockor dhe atë kardiovaskular. Radhiqet janë një burim i pasur i vitaminës A, që mbron dhe forcon shëndetin e syve, hundës, gojës, fytit, mushkërive dhe aparatit tretës. Të janë të pasur me antioksidant, antiinflamator, që mbrojnë nga radikalet e lira. Radhiqet janë fantastike për të konsumuar gjatë kohës, kur trupi ka nevoj për më shumë vitamin dhe pranvera është koha ku shtatzanat kanë më shumë nevoj. Cikoria. Cikoria përmban minerale si zinku, magnezi, mangani, kalciumi, hekuri, kaliumi acidifolik, vitamin A, B6, C, E dhe K. Cikoria përmirëson funksionin e aparatit tretës, redukton nivelin e kolesterolit të keq, i cili shkakton tension të lartë të gjakut. Konsumi i rregullt i cikores ndihmon arterjet dhe venat, duke rritur rrezikun e sëmundjeve të zemrës. Cikoria luan një rol të rëndësishëm në fuqizimin e sistemit imun. Antioksidantët që gjenden në këtë bimë largojnë radikalet e lira, duke zvogëluar kështu shanset për sëmundje të ndryshme, veçanërisht të zemrës. Cikoria ul nivelin e ankthit dhe qetëson madje dhe shëron stresin, duke eliminuar efektet e rrezikeve që ajo shkakton në shëndet. Cikoria është një bimë e egër nga më të dashurat që konsumohet. Kjo bimë që rritet kudo dhe çelule të bukura ngjyrë buqelli dhe lejla të hapur, ka gjetur kryesisht përdorime të gjëra në kuzhinat shqiptare. Në Shqipëri, cikoria ka qenë dhe mbetet një nga barishtet e baçave dhe parcelave të vogla për pjesën e prapër të tregut të fshatarve. Cikoria bën pjesë në familjen e barishteve që gjejnë përdorime të rëndësishme në kuzhinë. Njerëzit kanë shfrytëzuar vetitë e jashtëzakonshme të cikores
në mjekësin tradicionale për të përmirësuar mëlçin, për të shëruar stomakun dhe dhimbjet, për të qetësuar nervat, për të rregulluar rrahjet e zemrës, edhe për të kuruar osteoartritin dhe diabetin. Gjethet e shtypura të çikores janë përdorur edhe për trajtimin të inflamacioneve të lëkurës, edhe për të shëruar plagët. Bima ka aftësi të çmuar për të parandaluar urthin, për të parandaluar infeksionet nga bakteriet, për të fuqizuar sistemin imun dhe për të ulur shanset e sëmundjeve të zemrës. Për më tepër ajo mbron veshkat nga formimi i gurve dhe ndihmon ato që duan të bien nga pesha. Ndonëse shija e saj nuk i ngjan as pak çokoladës, madje edhe pse nuk ka kafein, farat e kësaj bime janë përdorur prekohsh nga brezat e vjetër për të prodhuar kafe ose për të shëruar edhe shumë probleme të ndryshme të organizmit. Çikoria është një bimë e bekuar në sasi të vogël por të rëndësishme të çdo vitamine të nevojshme. Ajo përmban minerale si zinc, magnez, mangan, kalcium, hekur, kalium, acid folik dhe vitaminën A, B6, C, E dhe K. Një nga arsyet pse duhet shtoni çikore në dietën tuaj është se përmban edhe shumë elemente të tjerë që rrisin funksionin e aparatit tretës. Çikoria përmban një probiotik të fuqishëm të njohur si inulin, e cila redukton aciditetin në trup dhe zgjidh problemet që vijnë nga mështretja. Inulina gjithashtu redukton nivelin e kolesterolit të keq, i cili shkakton tension të lartë të gjakut dhe bllokon arteriet dhe venat, duke rritur rrezikun e sëmundjeve të zemrës. Studimet vazhdojnë akoma, por çikoria besohet të ketë ndikime pozitive në rritje dhe zhvillimin e radikaleve të lira. Inulina luan rolin e një fibre natyrale që ndihmon në lëvizjen e zorrës dhe parandalon konstipacionin. Kur procesi i tretjes është i rregullt, njerëzit kanë më pak gjasa të vuajnë nga një sër diagnozash gastrointestinale, përfshirë radikalet e lira që dëmtojnë në stomakun dhe zorrën. Çikoria luan një rol të rëndësishëm në fuqizimin e sistemit imun, duke larguar gjithashtu bakteriet e rrezikshme. Antioksidantët që gjenden në këtë bimë largojnë radikalet e lira nga qarkullimi i gjakut, duke zvogëluar kështu shanset për sëmundje të ndryshme duke nisur nga ato të zemrës deri te dëmtimi i qelizave. Çikoria ka aftësi qetësuese. Ajo ul nivelin e ankthit dhe qetëson madje edhe duke ulur ankthin dhe duke qetësuar mendjen, duke ulur stresin dhe duke eliminuar efektet e rrezikshme që ai mund të shkaktojë. Ekstraktat e farave dhe rrënjës së çikores mund të përdoren për të ulur edhe në ndihmën për të përmirësuar gjumin. Ato janë një alternativë më e shëndetshme edhe për të pasur një gjumë më të mirë pa përdorur medikamente. Ajo rrit nivelin e urinimit duke ndihmuar kështu edhe në eliminimin e toksinave nga trupi, grumbullon edhe elemente të tjerë për vlerave të mëlçisë. Është e rëndësishme të dini se si të përdorni këto bimë, pasi mund të ofrojë një mbrojtje shumë të mirë në shëndetin tuaj. Rukola, hithra dhe lule lakra dhe lule radhiqja janë barishte fantastike për shëndetin, të cilat përveç shijes së hidhur kanë të përbashkët edhe vlera të tjera shëndetësore. Për më tepër, këto barishte njihen si aleate të shëndetshme të mëlçisë, sepse detoksifikojnë atë dhe përmirësojnë funksionin e saj. Radhiqja, rukola, hithra janë shumë të pasur me vitamina. Shija e tyre është unike, por ndez krejt ndryshe organizmin tuaj dhe ofron një mbrojtje shumë efikase në trajtimin e një sër problemesh. Barishtet e egra janë të pasur me vitamina A, vitamina C dhe vitaminën K. Ato gjithashtu do të përmbajnë edhe kalcium, kalium, madje do të përmbajnë edhe magnez. Qershia mbi tort është se tretja e këtyre barishteve është shumë e plot dhe mund të ofrojë shumë mbrojtje për organizmin tuaj. Ato përmirësojnë shëndetin e lëkurës, forcojnë sistemin nervor, parandalojnë gjithashtu edhe trombozën në gjak dhe mbrojnë shëndetin e syve. Ngrënia e këtyre barishteve aktivizon edhe shqisat e shijes që stimulojnë prodhimin e enzimave dhe lëndve tretëse. Tretja e mire ushqimeve nënkupton një përthithje më të mirë ushqyese për organizmin. Për më tepër, këto barishte detoksifikojnë mëlçinë e gjakut dhe stabilizojnë ndyrnat. Njerëzit duhet të provojnë të gjitha shijet, sidomos në ditët e sotme ku larmia e gatimeve është vërtet e madhe, dhe mund të përfitojnë edhe nga barishtet natyrale të tokës. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tuaj.